Dikush ka hi në PC. Pa lejen tem. Kush mund të më konë? Hajde bashkë me këshiru. E, okej, shoutouti për videon e sotshme është Rejan Pajaziti, shumë faleminderit që koment që ki komentu i parë. Po deshi ti, më konë shoutout videon tjetër, komentoj i parë të që kjo video, edhe s'fol ma shumë, e di që fiton shoutout me njerë. Tak, tak. Okej, më si ma shumë ko, shihon e video se është një video super interesante. Hajde, let's go! Woo! Okej, bro njerëz, ditë e re, vlog i ri, jena të hangër pak torte edhe masanejna me fali qinin edhe me bo do skena interesante. Alka nuk ka këtu, ka shku në umre, kështu që Alko, inshallah Allah i ta pranon në umre në shko. Allah i ta boft kabul. Edhe na çka kena me bo sot, nuk i di as veç çka kena me bo sot. Është havaja korbzi, do më thonë shumë vrant. Veç sa s'ka ra shi, se dia kena me në kena jashtë, po shpresojmë dhe besojmë që kena me në kena jashtë. Ma vonë është ta shkoj ka studio, se i kam do punë ka shtëpia, edhe si shkojmë ka studio, kjo marrë me vetin që zojna skena me Sujin Hon. Si sa herë, të bu nervoz të lujt futbol. Kështu që, vazhdojna ta hajna tortën na, edhe shihemi pas pak. Dil pak mere një havave. Je kod mrejna të lujtë Roblox. Po. I? Kështu i ka. O Cali! O Cali! Dello me njeri. Okej, pra njerë, dullëm ka pazari edhe do të me shku me blej fletore u vejt shkolla vanit. Dy lidhje me shkollë, si ka fletore do të me blej. Ja be? A, që shtu? Ja. Se? Sepse? Kam bëj që rrej? Ja be. Së një vona vorës e në zuna ngusht. Shnosh. Hajde ta shkoj. Rini me maj, vej. Like dhe subscribe. Pse s'ka ma fletore? Nështë pse o dimër? Ha? Pse s'ka kullore? Çfarë pyetje? U ka mush pazari me qësi sene, Ramadan Mubarak. Edhe na i kina blej. Kam e në qëzu në vlog. Ama, nështë ajo këtë vlog, në vlog tjetër, të zbukuru shtëpin për Ramazan. 500 euro për 79 orë shit ke. Shumë lirë. Se dhe që e kum shlu. Masi fola une e dalloj që e kum shlu kamerën, se për ndryshe se kish dallu kuer, kuer, kuer. A që ashtu? Ashtu. Ani jo. Ani jo. Që ashtu po i vij natë me pranë. U mshu njerëz me kamerë edhe i ngulin si të menu naj farë gazetari a naj se. Nuk e di pse e kanë këtë sen. Mshojnë me kamerë të menojnë që naj gazetar ose ikin me njerë pi kamere. Pse bro? Pse? Se do që tjetë? Hajde shumë. Okej, pra njerëz, sahati është 8 e 4 minuta edhe unë sapo e inqizova një video ku është një pyetje nëse ishit çu nga gjumi edhe i kishit gjetë 1 milion euro. Qysh i kishit shfrytzu, ku i kishit harxhu, ku i kishit shpenzu ose investu. Kështu që kanë ardhur dokumente shumë të mira, më kanë pëlqy, edhe ku më reagu në to, ku më thonë cila s'më ka pëlqy, s'më ka pëlqy, cila më ka pëlqy, më ka pëlqy. Kështu që edhe juve po ju ves. Nëse juve ju kish ndodhur ky sen, se mu s'më ka ndodhur asnjëherë dhe kur këna besoj që nuk i ndodh. Po veç një pyetje thjesht. Nëse ishit gjumë nga gjumi i kishit gjetë 1 milion euro. Qysh i kishit shfrytzu? Hajde na të mbledh me këto tripoda, ring lighta edhe shihemi pas pak. Okej, pra njerëz, sot ditë e gjumos ku më nëqëzo kur gjo, mirë po, e kena editu videon edhe, edhe kada ku shkoj telefoni. Aha, ha, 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 veç ta shumë me thumbnailin, ju e keni po videon e re, keni po edhe thumbnailin, veç, po atë shka se kam po, Po du me jau tregu thumbnailin në këtë vlog. Vlog. S'ka këshna ka në kuadër kërkër. Hi hi. Që kam vështirën shtu e. Shumë fort, ha? Shumë fort, ha? E meritoj like, e meritoj like. Jo që jam të jabu qefin, por e meritoj like. Kështu që guys, bërë like. Që kena të filma, okej. Bërë like që të vlog, e, ma shpejt. Dikush ka hi në PC. Pa lejen. Kush mund të më konë? Hajde bashkoj me këshirmi. Shka të bo? Të lujtë. Shka? Sorry. Që? Në PC. Pse? Shapse. Pse? Shapse. S'ki vejtavan me lujt, me lësone me PC? Ha? Sepse vetë vejsëm le. është e vërtet që nuk i lo. Mirë po, pse apet vepron në kryen veti që shtojnë halla shqiptarski? Pse e pe lidh losonin me monitor të kompjuterit kur ato janë të mija? Jave. Qysh bo që në fej që më shtit qka kopi zonin qka thaj për kri. Kap, kup, kup. Anë herë inshallah. Edhe më thonë le sot, unë jam qupi gjumë. Na po kere dita re? Qysh? Dita e re në fakt. Na po kere dita re, tha valla bila. E një të të dhe ju, ju kam dëshmitar. Sot lë shko mon as ku mujt me pushu rahat. Pse? Me flejt rahat. Pse s'ku mujt me flejt rahat? Arsyeja është që ka ma e majt. Kjo ka ma këtu. Për ato shka i përcjellin videot rregullisht e din se çka ka ndodhur me mu verës. Bash po du me ditë. Edhe më ka dhimë koma normal, kur ndryshon koha, ndjej një farë dhimbje, edhe kum kop e kum lidh komën me steak. Kështu, e kum vesh, edhe me këtë elastikin e kum lidh rreth e rrotull. Mirë po, çka ka ndodhur masanejna? E kum pas shtrëngu shumë, edhe qashtu ja kum rrallë gjumë. Unë e dhimta. Okej, super, unë gëzova që unë e dhimta. Kur jam çu me falë sabajn, kur e kum zgjidh, këtë më ka thërë se e kisha pas nalë qakin, ish pas bo koma zi. Kuku. Tha shkoj koma për ufla. Thash elhamdulillah, shtova edhe kësaj here. Kështu që do shkomona, shumë i sot është koha mirë. Koha me diell, nëse. Ka kanë të vranësira mirë, po shumica e kohës është me diell. Shka ban ki njëri në lodh këtu në foto? S'di me lujtë, vëlla. Veç i pret topat me dhe ngol. A se bo nej dribling nej se. Ti mas porit se dhe në ki fallë. A? Ti mas porit se dhe në ki fallë. Ku është e ka fallë? Ti, 70.000 denare kam. Lidh unë pare në shtëpi janë kere që se dhe në ki fallë. Pa i sigurt? Po, valla. Pa i sigurt? Po. Ku ka se dhe i fallë? Se dhe fallë, so që Ku ka? që ato që i ki, i ki që, Ku ka? i ki që dhe e fallë. Shka mi bo vëlla viten, ose no. O, s'ki shka ba, no, ty u vejs, fallë si ki, jo, fake. A do veç ka zë kush e ka fallë? Se e rajnë më pësanullit. A di kush e ka fallë? Kush? Që orgina? Që orgina? Që fallë, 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 fallë. Se re dhe mija fallë, a? Po. O, faker. Se i rrejnë njerëzit, je fals. Kush e fallë? Ty, falë se kope se den, di unë e ki, unë e keme bu filma, jo Mbappe pse është coveri CD-s, ja se, ja se, o, në të CD-n e ki fals, leje Mbappe, a e krim punën e vetë. Shirja karakterin që e ka bu në loj, ha, ha, jo, rripe me një vend. Si si dhe vriti flokë. Ah, çfarë karakteri? Që si bon ti flokë që ashtu? Jave. Rri me e ka. Hajde një gol. Hajde një gol. Po, farë më gjokë. Hajde një gol, hajde, që kemi pikën e sarit është të vejzi, kush e kupton FIFA-n e di. A, po, far driblingi. Qysh? Far driblingi, po. Le driblingi, Qysh? na kem të qitë lojnë, o vlla. Pa, s'ma shej, shej. Po, çfarë lojtari do të zot? Po, po, me të shkojnë gjë. Të nxjerrë të shitën, mirë. Se? Po, shuti. O, zoti i Që? madh! Po, pse kur nejë të problem? Sa të gjë po? Asist! A kështë kështë edhe një gol shpejt me ja. Sa je të fitu? 8-0. 8-0. Me beginner a amateur, cilën e ki? Semi pro. Ja. Po valla. Nuk s'ka shans. Oj! Kthej me topin këtu. Kthej, jo shu. Se ja mori një top. Semi pro që kjo? Oh. Nësë është loja. Që kjo semi pro? Tre, hat-trick. Man of the match. Po, valla MVP. Kështë kështë notën. Ama nëse kena pas një gol, në kështu që vesh një asist e kemi. Oh, mër amateur. Ma i forë se Mbappe, më vlla. Okej, hajde na shkojmë poshtë shumë se shka me bo në sen. S'po di as unë shka me bo. Ka ma të mëdhenjt. Kështu. e këmë sa ka të vejtë. Hajde. Barcelona vs. Mallorca. Kush nuk ka Mallorca? Vedat. Vedat Muriqi, shpresoja që Vedat Muriqi ta jep një gol, mirë po, edhe Barcelona po kam gjë me fitu. Kështu që ta shohmi edhe ju kallzoj rezultatin final. Ju e keni po, po edhe ju kallzoj rezultatin final në fund. Qere dhe çfarë qere dhe më drejti. Qere? Rraf që ka të jam. Nga ren! Pa më vejt nga ren! Ja. Okej, pra njerëz jena në Nerez, ose Karposh, komuna Karposhit, edhe na përshëndetën do Leskomana, kështu që shfrytëzoj rastin edhe në më i përshëndej në video, për emrat nuk i veta, po kur ta shohin këtë vlog, Qish? Së më përshëndet. Po i të përshëndet, kështu që kur ta shohin këtë vlog, e din ato vetë kush janë. Shumë faleminderit për respektin. Uihu! Okej, pra njerëz ose Maps Family, ato që e bëjnë subscribe jam Maps Family, kështu që bëni subscribe. Ka ardhur koha me e përfundu këtë vlog, kështu që sa herë që po vi që knejna, kur pesho këtë makinerin që tu, Po më ishte jetët mark. A thu pse? Kush i përcjell videot? E din. Kështu që Maps Family ka ardhur koha me përfundu këtë vlog, e di që nuk ka naj vlog i gat, mirë po jena mundu me bu diçka interesant për juve, edhe ju bani diçka interesant për mu. Ja fut like qëti vlogi, edhe nëse ti e ban like, vin shumë vloga. Kështu që bën like. Hajde, bye bye.